Burimet e sigurta bëjnë me dije se është arrestuar edhe një person i katërt, që dyshohet se është përfshirë në vrasjen e Liridona Ademajt. Sipas burimeve të këtij mediumi, i arrestuari është Tom Dodaj nga komuna e Gjakovës. Ai dyshohet se ka siguruar armën e krimit për ndaj Murselin dhe Granit Plavën. Motivi i vrasjes makabër të Liridona Ademajt në Brenisë të Prishtinës nuk është zbardhur ende. Kjo vrasje dyshohet se është kryer me urdhët e bashortit të saj Naim Murselit. Rasti ishte cilësuar nga prokuroria si grabiti armatosur me pasojë vdekjen, pasi të dyshuarit Granit Plava, Kushtrim Kokalla dhe Naim Murseli kishin skenduar ngjarjen si grabiti të armatosur. Në media u raportuar se Murseli kishte paguar 30.000 euro për vrasjen e gruas së tij.